qek dhe ka individ të cilët mund të kenë shkuar atje me qok dhe i shërbejnë, pa tjetër i shërbejnë mazhorancës, lidhëm me mazhorancës, ose nuk dalin nga tutel dot, edhe nga frika se ka një gjë që këtu në Shqipëri presioni politikës është shumë i madh, presioni se po nuk do të jetosh këtu asnjëri s'kam parë nga këta që jetojnë siç jetonin dikur Borsellino e tjerë me radhë që jetonin ose me ekskord ose të mbyllën në përgazërmat ushtarake, por që bën epokë dhe hyn histori si njerëz të vërtet që i bën sfidë politikës kohës në Itali dhe por këtu akoma se kam parë një gjë të tillë. Që do të thotë që duhet të intensifikohet sepse duhet prekë edhe të paprekshëm, ata që konsiderojnë veten të paprekshëm, ata që quajnë veten sultan. Ne që jemi këtu, zoti Koreshi, keni një koment lidhur me këto deklaratat për së largu edhe këto akuzat për së largu që zoti Meta ka hedhur në drejtim të Altin Dumanit, kreut të SPAK, po ashtu kjo ka sjell pastaj edhe reagimin e ndërkombëtarëve, Bashkimi Evropian, ku ka thënë se kjo është e papranueshme dhe ndërkohë që ne thot jemi mbështesim luftën kundër korrupsionit. Keni një koment për këtë situatë? Shiko, do të filloj nga ty të përdalte e para, ose si të dojnë, po, ato të filloj me e para atje. Për mua, në qofës, akuza, ja për e themë unë, akuza nuk duhet kje, shonë, unë jam jurist, akuza, bol ka 33-34 vjetë që kjo politikë fletë me konde. Orë, bërgajrët koha me nëzirë faktet në shesh, me balafëqu këto faktet dhe tikin gjithë ata që janë të lidhur, të kapur, të kriminur, të korruptur, që bëjnë fije maskrave, që lozin ose bëjnë marionetet tjerve të jemra. Pra, edhe kush i thot, është e mira, mos që kode për, qofë se ka, da shpëton në shqiptarve më përdo. Se ideja është, a i ka këto, dzirë e shpëtojmë njëre mirë shqiptarë, të janë dzirë më një i tjetërin, se kanë kaq kohë që kanë shumë gjera për një i tjetërin, po nuk janë dzirë një i tjetërin dhe rikatojnë në një farë mënyre një i tjetërin dhe kjo është Kjo është e pista gjithë këse pune, dhe kjo më shqetson. Më shqetson sepse duket një lëmsh i madh, ose dhe bëhet për dy mënyra. O për shpëtuar veten, o për të bërë një mjergull në njerëz që të më nuk din, mos din ku t'i besojnë. Përse përket ndërkombëtarve, unë them që pavarësisht i falenderoj ides që ata duan një drejtësi, por se si po vepron drejtësia në Shqipëri, mendoj se duhet të hapin ato sytë, vendet të sytë, se po si të mija, përshu të mlajnë, ato, si kavanozit, kur i themi, sepse drejtësia në Shqipëri, për mua një i që ka pas zyra avokatia më para, është në skandal të plot, sepse nuk nevojitet më të mendrit një spak dhe për tëmë që po bëjë drejtësi, jo absolutisht, drejtësia është ajo civile dhe penale normale, që me këtë ndajnë e rejët teritoriale administrative të gjykatave e kanë shkatëruar. Sot nuk të vjenë rada dhe po tjeri rada mas 12 vjetës për zgjidhje një çështje pune, për të marrë lekët e punës, apo 12 vjetë për zgjidhje një çështje prone, njerëzit fillojnë do vriten. Pra në qovë se nuk ka shpejtësi, nuk do të ketë kur drejtësi, pavarësisht e shtremtë apo e drejtë, po nuk do të ketë përfundim drejtësie. Kështu që kjo më shqetëson, sepse ndërkombëtar nuk besoj se është normale që do 4 vjetë për bësh një zgjidhje martese, një gjë që bësh për 30 ditë në lushje. Jo, është qesharake, po e di që na ndodh më mbrapa se kjo është absurdi. Po, pak shkurt të lutem, se do të më duhet ta shkurt fare. Po, më thuaj. Dhe ne na duhet që të bëjmë një gjyq tjetër sepse ndërkohë që ata ja kanë ngelë akoma pa ndarë fazë ndarjes, ata kanë bërë fëmijë me çiftin tjetër, pra me bashkëshortin tjetër, ne do duhet bëjmë njëonë fëmijë sa ti parit, pra ka absurd të tepi. Pra këtu ndërlikohet procesi gjyqësor pastaj dhe zgjatet akoma më shumë. Po sepse gjykatat e faktit fillojnë jo është spakut, jo është e këtit, hitha dhe prit këte, pra nuk jemi dhe apeli do 7 vjetë me 2 apo 8 vjetë me nëzje qështë. Shui që kjo është drejtësia, ne, u them, të njësa me gjukatë kushtetuse, 630.000 shqiptarë, 650.000 shqiptarë, që kanë firmosë në përmijet përfajsuse dhe tyre për të shprejmë një ligjë që ne e mendojmë anti-kushtetues, nuk hapë letra. E që o për prejtë leket që rritës rogëve se erdë njëre ligji, e të posua provu, apo janë plajë, se ka të ditë që ishte kohë e mirë, po pak i shalat të ditë e shqipë. Prishkohë edhe janë prishur edhe plajë, po ashtu. Ndoshta të jam në shqipë do të kemë shumë kohë për të rritë. Okej. Zoti Koreshi, kënaqësi gjithmonë të bisedoj me ju. Kënaqësi ishte ime. Faleminderit shumë për këtë bisedë. Juroj gjithë mirat. Gjithë mirat edhe ju, mirë kemi përfunduar kështu këtë bisedë.